Kur vendosim të konsumojmë ushqim, duhet jemi të ndërgjegjshëm se si ndikojnë në shëndetin ton produktet e zgjedhura. Për të pasur një sistem tretës dhe një funksion shumë të mirë, duhet jemi konsumues të rregull kryesisht të 5 ushqimeve si bananet, kosi, thjerrza, xhinxheri dhe bajamet. Një zorjo e shëndetshme mund të ndikojë në disa probleme shëndetësore, duke përfshirë diabetin, presionin e lartë të gjakut, madje edhe ankthin. Por pse janë të mira këto produkte? Xhinxheri është një super ushqim që ka shumë përfitime befasuese shëndetësore, ndërsa bananet janë një tjetër ushqim që mund të kontribuojnë në përmirësimin e shëndetit të zorve, sepse ato përmbajnë një fibër të quajtur inulin, një substancë që stimulon rritjen e baktereve të mira në zorë. Kosi është ndoshta ushqimi i parë që mendoni kur bëhet fjalë për shëndetin e zorve, sepse ai është i pasur me probiotik, të cilët janë mikroorganizma të gjallë që mbajnë mikrobimin e zorve të shëndetshme. Thjerrzat janë një ushqim i gjithanshëm i pasur me lëndë ushqyese, si hekur, vitamin B, magnez, kalium dhe zinc, ndërsa bajamet kanë përmbajtje të lartë të fibrave, të cilat mund të rrisin prodhimin e acidit yndyror në zinxhir të shkurtër, që ndihmon në shëndetin e zorve.